Mirëse erdhët në Ora Botërore. Ndërë më shumë, për ka unë dhe për dhe janë. Jemi gati, duha të përshëndes. Arbitrat në Botërore, pagën e kanë 50.000 dolarë. Unë falenderoj Zotin, nga vjet një kemë. E veçantë saj është vetëm ngjyrat e famuar gjerman. Kam vetëm një merat, thella i nis. Ja, do ta shoh tash. Besoj. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur, siç e keni ndjekur edhe nga spoti, që nga nesër do të jemi së bashku në orën 20:30 minuta. Një ndryshim. Se do të jemi në 20:30, se duhet edhe ta shpjegojmë, nuk është arsye se përtojmë të vim në 22:30. Por, sepse ndeshje, duke nisur nga nesër, janë orën 18 dhe në orën 22, prandaj ne do të shfrytëzojmë hapësirën në mesë, fal edhe programacionit, do t'i themi faleminderit edhe kolegëve tanë, të cilët na kanë toleruar orarin dhe kështu që do të jemi nesër në 20:30 deri në fund kampionatit përveç finales, sepse në finale pastaj s'do themi shumë për finalen, më surprizë. Jo, Natili po mendon një gjë kështu të çuditshme, domethënë një gjë me xixa, domethënë mendon Natili. Keli sot edhe pse është luajtur Belgjika, tifozët që kemi në studio e kemi Gjermani, Itali. Po un kërkova disa tifozat Belgjikës, nuk gjeta, s'kan lind akoma. Vetëm në s'kan lind ata. Më thanë që duhet kërkosh në Elbasan, sepse ata nuk i thon belg, po i thon beleg. Jo, e keni parafru se strishat ndryshojnë flamurit, pasi ngjyrat janë barabarta. Në rregull jemi. Unë jam e gjerman, kështu që parafro. Gjithë bosi mirëmbrëma, mirë se erdhën në studio. Jeni këshu në periud zgjedhjesh, apo... Periud zgjedhjesh edhe duke pa kampionatin. E, po mirë, të dyja bashkë. Emita Mema, moderatora në Channel One, tifozë e zjarte Italis. A, mirë se ka ardhur, e dashur, mirë se ka ardhur. Nuk e vija në dyshim që po të punoje për këtë institucion të madhë mediatikë dhe ti do ishe bjonde, do me ishte e pa mundur që të kishte në një speaker që tjetë brune, këto do me. Për para ka qene kundër ta. Ka pasur vetëm brune dhe ishe vetëm e bjonde, tani... Tani jam bërë gjitha bjonde, edhe unë kam shpresë që të së shpejti, të thimë edhe të sadë. Që di e madhe, sepse zakonisht kur i jep lajmet, komplimente një mënyrën se si është në ekran. Duke shumë britanike në stil, shumë English style, kur i jep lajmet. Mendoj që do ishe me anglezët. Njerëzit janë plot me kontradita, duhet të pranojnë. Ti jeton në një qytet me kontradita. Duhet ta pranojmë edhe këtë. Murat Basha, mirëmbrëma politikan, Gjermani, në famë. Është nga ana ime. Unë kujtova se kur e pash kështu që më erdhi në derë, thash mos kam bërë ndonjë gjë. Jo. Murat Basha sot ka pas një aktivitet fantastik, ka qenë së bashku me Dëbirin në një kampionat botëror, ka qenë? Jo. Ishte një aktivitet ndërkombëtar që bënte Federata e Karates, që u zhvillua për të parë në Kamës, një aktivitet i shkëlqyer. Unë e di ku do të dalësh ti, mos e thuash ti po e them vetë. Mora ti ndjen nga spitali dhe çova në garë. E çova në garë. Kamë serumin edhe doli i dytë. Domthon arsyeja pse nuk e ardhur këtu në emision është sepse çdo mbrëmje duhet çojë në spital. Jo, kam qenë nga India i ka qenë i shtruar deri sot. Po. Sot mëngjes mbaroi serumet dhe e çove në garë. Dhe shkoi në garë. Dhe ai doli i dytë. Doli nën kampion. S'doli dot i pari. Po mirje në përgjithësi. Si e çove çunin në garë domthon. Jo, që unë i deshve, se është unë i im. Aha, e kupto. Që që edhe i është ndërtu si unë, deshve, nuk është e qova unë, a i deshë që kojë vetë. Atere, sulë që gudzove më nga smo, sot, ka Muratin, dhe prandaj, po të ambajdin, mund të thuash në ingje. Që dje. Atere, jemi duke parë një kampionat fantastik, një kampionat mrekullueshëm, aty ku dhe skuadrat mendohet që nuk ka pretendime, spektakli nuk mungon, në këtë moment është duke luajtur Korea me Algjerin, rezultati është 2-4 në favor të Algjerianve, shumë gola, shumë spektakel, ndeshje e shkëlqyer, në fakt. Me thënë, nuk është ndeshje mediokër, apo jo, Suqe? Absolutisht, po, e keli ndeshje ku të dy skuadrat nuk ishin favorit në këtë ndeshje, nuk ishim outsider, ishin dy skuadra pak të në letër me një baraspesh, një vinte pak me favorizuar Korea, sepse kishe vituar një takim 2-0
me Algjerin, ndërkohë që ndeshja filloi takim të dikurshëm. Po, flasim në historinë e këtyre dy skuadrave, vetëm një herë janë ndeshur me njëra tjetrën dhe ka fituar 2-0 koreanët. Absolutisht është një rezultat surprizë për sa i përket mënyrës se si vajti ndeshja, avantazhi i thellë që krijuan algjerianët me një lojë interesante që në fillim në ndeshje streguan që ishin vendosur që të bënin diçka të mirë. Në fakt që në takimin e parë me Belgjikën kishin kryesuar dhe në epilogun e takimit u mundën 2-1 nga belgët nga personazhi juaj i njohur dhe që repetitiv që e kanë emision gjithnjë Fellaini, që sot gocat ishin duke marrë detaje për Fellainin, Stella që do dali më mbrapa, thoshte do të thë, po ja do. Ja, ku e kemi. A, Fellaini, atëre, çfarë mendimi ke për këtë? Duket seksi. Është pyetja që bëhet çdo vajzë këtu. Na, është, mua më duket goxha i bukur dhe goxha pjesëmarrës në pjesë të errët të fotografisë, domethënë. Po do të shëre me shumë. Shikoj, meqense Stella dhe tifozët sot në stadium, zakonisht kemi parë me parukë me ngjyra që i vendosin kokë. Shumë tifoza e kishin bërë flokët si Fellaini. Fellaini. Përveç Skënder Gjinushit që nuk ka nevojë ta imitojë të vetullat. E di çfarë ka thënë Fellaini, nëse fitoj botrorin, do të ndryshojmë botën tonë. Jo. Është ishte për të mirën e njerëzimit. Jo, është vërtet. Ka për t'i shkurtuar. Megjithëse sot belgët i kanë nderuar Hazard, i cili nuk e di pse ndizet minutën e 80, domethënë gjithmonë, po atëherë kur ndizet amat. Në fakt ka qenë një tjetër takim i ekuilibruar midis dy skuadrave dhe në frymarrjet e fundit të takimit kemi sërish një gol, i cili shënuar nga Origi në minutën e 88 eksakt, Wilmot dhe Capello kanë luajtur gati një sham midis njëri tjetrit. Pjesën e parë ka luajtur më mirë Belgjika, në të dytën në përsëritje ka qenë më mirë Rusia, por në minutat e fundit të takimit, 10 minutat e fundit, Belgjika ka shpërthyer. Do ta komentojmë këtë edhe më pas për Belgjikën. Nertil të shohë të përqendruar sot, kujtohet se ishte përqendruar vetëm te ora live, po ja ku jemi në ndeshje. Kjo ndeshje ndryshe nga ndeshjet e djeshme ku luajti Argentina gjithë prisnin të ishte 3+, 4+, sot janë befasuar besoj dhe edhe sot s'ka fitues në këtë vend, sepse askush nuk besonte të bëshin kaq shumë gola. Bastave. Askush nuk besonte se sot do të bëshin kaq shumë gola. Pra të gjithë kanë besuar dje tek Argentina e Mesit. Algjeria ka merituar me aq sa ka ndjekur deri tani në këto minuta ndeshjen. Pritet me interes, un pres me interes SBA Portugali. Pavarësisht me mungesa fitore Portugalis, mund ta çonte Gjermaninë në avionin e Anglisë. Keli, shikoj mirë sot në formë, shikoj shumë mirë sot. Këmën do ta kesh më mirë? E djela. Jo, këmën vazhdojnë ta kemë prapë si mur gipsi, vedhëm se nuk i ka futur akoma instalimet. Jo, se më përsi një doktor që në kam në lagje dhe në thasirë, këmë Kelit, është bërë qështje. Po pra, dhe më thënë, patëm një mendim e nërtitin, të ndroni me emin emisionit, thonim botrori dhe një këmë. Jo, vetëm David Beckham kje vun me ato kushtet e oksigenit që të vite në botror sa më shpejt dhe të vite nuk e di, dhe finalit duhet të bësh valzimin pra me Jesus. Po, kjo pa tjetër, kjo pa tjetër. E arrindër atërë. Në fillim të ndeshës ka pasur Bard një rast 11 metër shi për në favor të Argjeris që nuk është dhënë. Do duhet të shofim atë rast. Mos e shiko fare, Bardi ishte penalti. Kjo dita e sotme ka qenë pak sa e qetë për ashton mbrëmjen e djeshme, e cila ka pasur raste. A, jo, Bosnia ka përshtypjen se është marrë në qafti. Ndeshjen e Bosnjën ka pasur raste. Goli anulluar i Džekos ishte gol. E cila ka bërë xhiron e botës, ka pasur disa komente në për lobe të ndryshme sot në rrjetet sociale për golin e anulluar të Džekos. Duke qenë se Stella ka marrë shumë informacione për Fellainin dhe do donte të t'i thoshte. Qen fillim, nuk e din nëse ja, Stella. Të ju përshëndes një herë në radhë të parë të gjithëve. Sot për herë të parë keni pash Fellainin duke luajtur në fushën e gjelbërt. Meqense ti më kuriozove kaq shumë, isha kurioze shija se si ai performonte në unë kam pas parë që të Evertoni, pasaj të Manchesterit. E, pra, unë nuk e kisha parë asë një erë, po ishte i paparë, do më thënë a i fluturon të në fushë, edhe sot më abiti, do më thënë më mbajti 5 zullë gati 5 minuta radhe, zdi pa shkëputur sëtë për asë qasë. Unë nuk e di se ku fluturon të a i, mua më duke si kali i rosin nanti, ku shkëshotin, po nekëse, do më thënë.
Dhe Stella, madje, Stella nuk fluturon dhe vetëm flokët. Po mi pra, do me thënë, aji duke me lëvizit të shpesha të pak të në fusha, aji sa të shkuptova unë nga Felainia, do shta fokusova të kluku i ti, po pra. Që e ka bërë me Felainin, Keli Stella. Po, dhe madje, mësova Keli në të njëtën kohë, duke që se ne i kemi bërë kaj shumë buj mediatike, le temi duke e përmëndur gjdo mbrëmi, ishte rritur Moraveshe dhe numri i fansave të femrave shqiptare. A, për Felainin, mrekulli, kanë marrë... Dhe nuk e shinë më mesurin kritik, por duke se i pëlqenin lukun, dhe madje kishte filluar në parukeri të kërkoj si tendencë kjo pamje. Në qoftë se interesohesh për numrin e tij të llogarisë, unë jam këtë dakord. Po, tjetër, do të kërkoj edhe për këtë pjesë, sepse kurioziteti është në fund fundi, po megjithatë ishte një nga lojtarët që vlerësoi mirë, jo keq. Cila është tema jonë për sot? Në fakt, jemi referuar pikërisht Adnan Januzaj edhe zgjedhjes së tij për të mbajtur pikërisht fanellën e Belgjikës, kemi pyetur të gjithë shqiptarët se çfarë mendimi kanë për këtë gjë, unë besoj se ju ha mendsoni paksa sepse ka qenë një nga çështjet më diskutuar edhe pa nisur botërori. E dënoi Zoti. Por duket se shqiptarët nuk e përkrajnë. Kaq dua të them në këtë lidhje të parë, madje okay. Kanë patur edhe paragjykime të forta edhe sharje, nëse mund t'i quajmë shkurtësisht. Jo, sharje, dëgjoj. Sharje, sharje. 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 Se kemi zakon. Ndërkohë, kështu ta drejt për drejta. Ndërkohë që edhe sot Adnan Januzaj ka qenë lojtari më i mirë i Belgjikës në stol, domethënë, i jepte, po, jepte shokëve shishet më shpejt atje. Dhe thonin pikërisht që ndoshta Stella është e pamundur që Adnan Januzaj nuk i ka vajtur mendje sot nga mërzitja që ka pasur. Ndeshën e dytë gabim bërë. Dhe kështu thuhet, në vija të përgjithshme në mesazhet tona dhe në komentet tona thuhet që aty është thjesht një lojtar, sikurse Keli e përcaktoi ndoshta për ndihmuar shokun në Shqipëri do të ishte ylli më i madh që do dëshironi. Nuk e di se vërtet do ndodhte kështu. Ose është penduar që nuk luajti për Anglinë, po nesër. Për Anglinë thua. Okej, ndalim pas pak te komentet. Tung tung. Kemi en Kelin që kemi. Kemi Kelin gati, sigurisht, po nuk është në ndeshje. Po s'ka problem. Shumë e madhe për të parë se ai gjendet si shtatore, atje ka shkuar si për ditë nuk lëviz nga. Enkel Xhelili, kolegu ynë tek Pedonalia, mirëmbrëma. Mirëmbrëma Qesi dhe Keli. Duhet gjesh me urgjencë për të shpëtuar vendin tënd të punës, por dhe timin, një tifoz Korez Jugu tani duke qarë. Duhet ta gjesh se sot nuk ka tifoz fare, duhet të jam thjesht sportdashës, të cilët kanë sjellur Pedonalen për të pirë një birrë dhe për të kaluar të dielën këtë të mbrëmjes. Aha, domethënë po ikim e po dukemi ende nga gazhurëm, e kuptoj. Pritet këtë tifoz për ndeshjen e SBA-s me Portugalinë, është një ndeshje që ka interes, duhet të thënë. A pritën amerikanët? Është decisive. Po, kishte disa amerikanë tu rrotull. Atëherë shifë, mos gjen zotin Arvizu, e kam dhe kopa e takuar. Po, pra, e. Po, atë. Kam dhe kopa e takuar, prandaj duhet ta gjesh se s'bën. Keli, ne duhet ndryshojmë vend. Jo, ka dhe një tifoz specifik, më fal, një tifoz specifik nga grupi parlamentar i PD-s, Eduard Selami. Ty afër e ka. Dhe interesohemi që e afër Ministrisë Brendshme, kur do bëhet ndeshja e kthimit mes policisë dhe Lazaratit. Lazaratit. S'ka po policisë me Lazaratit. Okej, Kent, falenderojmë. Tani si frankofon që të kemi, Murat, kjo Algjeria e sotme, është një Algjeri që i ngjan stilit francez të luajturit futboll? Ja, francez lozi ndryshe, megjithatë futbolli ka ndryshuar. Algjerian kam përshtypjen se po i përshtaten më mirë klimës Brazilit, që nuk është shumë e nxehtë, por shumë e lagësht, edhe krijon probleme me si nga frymëmarrja, po dhe pastaj nga rendimenti në fushë që mund t'i japi një sportist. Dhe është i vetmi ekip që lunte me kam pa deri sot gjysë pressing. Algjeria, të paktën në pjesën më të madhe që pash para se të visha këtu, ishte një ekip që ngjitej lart, sidomos sa po kaloshin lojtarët kundërshtar Korez, a e që rast e kalon mesin e fushës, gjendën ishin bllokuar. Një ekip që i kthehet shpejt në mbrojtje, lëviz, vrapon. Keli, për mu, ky kampionat bëri ato që i pritej. Rrëzoi mitin e ekipeve të mëdha. Kam qenë në një kanal tjetër, kur i kam thënë vjet në shtator, ose në qershor, që miti Barcelonës dhe Ispanjës do të bjerë. Është deklaratë publike. Sepse kam mbaruar cikli. Kam mbaruar cikli atletik, kam mbaruar cikli fizik. Dhe po ta shifshe, po të marrë një rast,
Një lojtar që ka pas bërë 12 km në ndeshje, Xavi, tashti bën 8 km, 9 km. Bën 3 deri në 4 km në pak, e tjetri, e tjetri. Kanë mbaruar ciklin fizik, kanë mbaruar ciklin emocional, kanë mbaruar ciklin taktik. Sepse futbolli nga një pasion që ka qenë pasion i madh dikur, filloi të jetë dhe krenari kombëtare. Tashti nga vitet 80-90 me rritjen e shumave shides futbolliste, u bë një mënyrë jetese, tashmë që ka hyrë në komercializëm, gjëra kanë ndryshuar komplet. Dhe besoj kjo futja në komercializëm kaq shumë me këto lote dhe këto baset, po e shkatron futbolin, sipas mendimit tim. Dhe miti ekipeve të mëdha ra. Tash ka lojtar që din trener që din ta vendosin mirë ekipin në fush, kanë lojtar që din lozin mirë me topin dhe mbi gjitha kanë lojtar që kanë gjujnë dhe mushkëri. Sot fiton ai që ka emër të madh. Le të jetë sado i madh Lionel Messi, nëse s'do të bëj lëvizjet ose kilometrazhin e durr në fush, të çmarkohet, të dalë në lojë me top dhe pa top, nuk i jep dot rendiment. Dhe do jap rendiment një lojtar që do të vrapoj shumë më tepër. Dhe për mua Algjeria është Algjeria sot e tregoi që ka lojtar mesatar, ka një grup shumë të mirë. Ka trajner të mirë. Përpiqen të lozin fort, me eksperiencë lozin fort. Ka dhe lojtar që lozin jashtë, duke filluar që nga portieri që lundën Bullgari etj etj. Kan marr eksperjenca nga futbolli botror. Për shembull, që është i kraut, ka luajtur edhe me Milanin, luan në Itali. Pra kanë kanë lojtar që lozin në të gjithë dynjan dhe marrin eksperjenca nga më ndryshmet. Kështu që prandaj dhe ekipet tashmë janë ngritur, kurse për Koren s'kam çfarë flas. Korea është një ekip. Keli sapo ka përfunduar dhe ndeshja? Po po, 4-2. 4-2. 4-2 për Algjerinë, ka qenë ndeshje spektakolare. Ne duhet të shkojmë në reklam. Kur do flasim për dhelprat e shkretirës? Sa po të kthehemi nga publiciteti? Jo, pas, nuk po e han ato, nuk po e han. Për dhelprat e kujt? S'po e han vaksinat, vaksinat. Aha. Shkojmë publicitet, qëndroni me ne në pjesën e dytë. Gjesi, linja për ty. Të falenderojmë edhe ty edhe uroj sa më shpejt bëhesh tifozë me Gjermaninë. Do përpiqem. Pse do të bëhem me Gjermaninë? Pse me Italinë? Pse të gjithë me Italinë? Po duhet të bërem me Italinë, domethënë, apo jo? Si thuan ata? Është gjithmonë kjo konkurrenca e tifozëve gjerman me ata italian këtu në Shqipëri dhe ndihet shumë në fakt. Po kush është tifoz me Italinë? Është shumë e bukur Italia, është shumë solare, shumë energjike. Madje ishte edhe ekipi që po na fleti doktor Varga, që kur mbërriti, që kur mbërriti në aeroport atje, dhe ekipi i veshur më mirë nga të gjithë të tjerë. Domethënë, ishin veshur të gjithë në Dolce Gabbana, ishin më të bukurit, më të prezantuarit mirë. Normale. Për te lojës, natyrisht dhe 4 kampionateve botërore të fituar, Gjermania është akoma me 3. E, jo vetëm kjo, po domethënë ne shqiptarët jetojmë në shohim televizion italian, ham spagheti për drek, domethënë kultura është më. Po. Nuk kush ha makarona për drek. Një pjesë e mirë. Nuk e kanë qejf shqiptarët makarona. Po na futnim politik, mos ta drek kritik tani, se po futem ashtu. Jo në fakt. Gjithë shia di kemi nga Italia, se na pushtojmë 7 prill 39, sa erdhi komunizmi, edhe sot mas në historia. Vetëm nga Italia na vin gjithë shia. Atë e kishte fajin Gjermania, se Italia po të kishte qëndruar. Sot kush është opozitar është kundër Italisë. Sa ai qen kryeqeverisë është me Italinë, kështu që. Po u futën politikë. Kush është me Italinë? Ai që është kryeqeveris. Ai është me Lega Nord më. Komenti më kujtoi një intervistë vjetër të teatrit Tardelit pas fitores kampionatit nga Italia që Tardeli ishte shënuesi i atij golit famshëm. Po, dhe sa britmës. Po, edhe kur e morën teatrin në intervista, djali juaj është një kampion shumë i madh. A e tha, unë e di që kam një djalë simpatik, tha, dhe jo kampion të madhë në futbol. Kështu ishte dhe komenti për Italinë, dhe në fakt unë do të dëshiroja, me që nëse janë vetë me Gjermanët, që italianët ngelin ke këto vlerësimet, po, kaj bugra, solare, Dolce Gabbana, Dolce Gabbana dhe rruga e Gjermanisë vazhdoj deri në finale, sepse Gjermania ka treguar për gjatë këtyre dy ndeshjeve që meriton të eci për para. Dhe vërtet në komentet që tha edhe Murati, unë jam dakord që mitet bien, sepse kanë ciklit e tyre, por më shumë se sa ideja rënjes miteve, unë them që arsyeja që ka ndikuar është ngushtimi i diferencave të skuadrave, pasi shumica e lojtarve edhe të skuadrave të panjohura kanë prekur ëndrrën europiane, luajnë në klube të famshme dhe kanë dhe suksese, kanë arritur të marrin dhe trofe atje në këto klube. Sigurisht një nga elementet kryesorë që ka rol është edhe trajneri.
në një ekip mesatar ose mbi mesataren, për shembull siç është Belgjika, siç është faqur Belgjika, megjithëse është folur shumë për Belgjikën, është trajneri ai që ndërlidh. Ose në qoftë se një Rusi pa kapelon, nuk konceptohesh dot merrte qoftë edhe një pikë, pasi nuk ka shfaqur ndonjë futboll dhe këtu do shtoja edhe elementi nacional që dikur ka qenë më i fort, ka luajtur rol dhe ka qenë motivues për lojtarët, por në qoftë se shohim skuadrat që kanë nacionalitetin theksuar, prap nuk shihet ndonjë ecurie madhe. Flas Korea e Jugut, për shembull nacionaliteti është tepër i theksuar në krahasim me skuadrat e tjera si Gjermania apo skuadrat që kanë një lloj miksimi si Zvicra, ose të flasim dhe për Rusin, që lojtarët e vet i ka pothuajse të gjithë me nacionalitet rus, por ky lloj nacionaliteti nuk është se ka qenë motivues përgjatë këtyre ndeshjeve. Ndërsa ato cedencat e skuadrave të mëdha përgjatë kësaj kohe lidhen jo vetëm me kampionatet që kanë qenë shumë të fortë, shumë të lodhshëm për lojtarët dhe ndeshjet e tyre kanë qenë të shumta përgjatë një sezoni shumë të vështirë, por njëkohësisht skuadrat e mëdha luajnë dhe taktikisht kërkojnë të fitojnë shpejt dhe pa shpenzime shumë fizike, pasi e dinë që vazhdimësia e tyre do jetë e gjatë. Pra në qoftë se ka një diferencë ndërmjet një skuadre që jep 100% në fushë si Costa Rica, nuk mund themi që Gjermani duhet të japi 100% kapacitetit tij, apo Italia që ndeshjen e dytë, jo se nuk ishte Italia e mirë e ndeshjes parë, por u rezervua në fuqitë e saj më shumë fizike për shkak të lodhjes që shkaktoi dhe ndeshja e parë dhe kampionati dhe angazhimet e tjera dhe çdoi në themi minutat e fundit ose përgjatë lojës. Pra këto ekipe të mëdha, këto mite nuk e kanë zbuluar veten e tyre 100%. E marrvesh. Ne presim që ato ta shfaqin tërësisht veten e tyre pasi kanë rezerva akoma. Kampionati vazhdon. Dhe nuk e lan vajzën në fund. Enita, doja të thoja që Italia në ndeshjen e fundit të Italisë ishte një element shtesë. Italia është e para, është skuadra europiane më e që ka fituar më tepër kupa. Më shumë trofe. Mbas Brazilit vjen Italia. Në Europë është mbi Gjermaninë. Ka një kampionat Seria A që është ndër kampionatet më të bukur në botë dhe më të ndjekur. Ka skuadrat. Këtu ja. Është një fjalë në rregull, vazhdo, vazhdo. Sa të mundim tim të lutem sultan. Jo, po folim ndër më të bukurit. Ndër më të duash të thoshën kel demi për Italinë do të thëj, okay, kalo. Kalo. O mirë, prita mbaroj të paktën. Çdo tifoz ka të drejtën. Jo se më na faqe të ndaluam, por vetëm kishim me Kelin sepse është tifoz italian. Ja, unë mendoj që Seria A është ndër kampionatet më të bukur. Kanë një lojë shumë taktike, kanë një mbrojtje shumë të mirë, kanë skuadra që kanë fituar shumë edhe në Champions League. Flasim për Milanin, Juventusin, Juve i dikur. Dikur. Dhe mbi të gjithë në gjitha kanë lojtarë. Dikur, dikur. Dikur. Kanë lojtarë simpatik si Balotelli dhe Josip Cavalli. Kanë luajtur gjithmonë në Itali, të paktën një herë në jetën e tyre. Dakor, ka shumë kohë që ka kaluar kjo histori. Jo, nuk ka shumë kohë. Sepse deri në vitin 2010 kishim akoma një Murati nuk e zë vendi se ka alti na kanë pushtuar atë se Murati po të ishte në atë kohë, ky që është sot do kishte dalë me mua Ulqinakun. Më shumë vite si gjermanët, se kshu i bie prinat. Por në qoftë se do kishin zbarkuar gjermanët, kanë përshtypjen se i thoshte mujës, hajde ikim në shtëpi. Jo. Po tjetë për Shqipërinë, si jam mas me italianët, as me gjermanë, po për futboll, sporta me gjermanë. Për ka arsye tjera pse jam me gjermanë, pas duhet një misioni veçantë. Po me dy fjalë, thjesht për karakterin, për disiplinën që kanë. Është një popull që unë i admiroj ashtu si e kanë ndërtuar. Morën një vend shkatrum dhe kanë bërë këto mrekullira, janë lokomotiva e Europës. Kështu janë jetë, kështu janë sport, kështu janë gjithandej. Është një popull që ta bën ta admirosh. Po unë desha të them me që po flasim për Gjermaninë. Unë akoma se jam i bindur, nuk po e shoh Gjermaninë e vërtet. Nuk them. Edhe Sulqia s'është i bindur. Dyshoj që ka rezerva. Dyshoj që ka rezerva. Është bërë debat madh dhe me kemi për Gjermaninë. Me Portugalinë nuk pati mundësinë të shfaqej. Sepse Portugalia shumë shpejt mbeti me 10 veta dhe kishte një superioritet numerik. Kishte psuar 2 gola kur mbeti me 10. Ne, se s'ka rëndësi. Krijoi një superioritet numerik. Plus edhe Contrao psoi një tërheqje të muskuli aduktor, doli dhe nga loja, dy mbrojtësit kryesor si luajtën. Me Ganën për mendimin tim unë nuk guxoj pretendoj edhe një emision televizit t'i japë mënd Joakim Lëvit, sepse ai është specialist. Por të gjithë ata që janë specialist futbollit thonë që e ka rrjeshtuar gabim skuadrën e para dhe që los pas sulmues së dyta. Po s'ka, nuk është.
Po të donte me marë merte, s'ka kishte. S'ka deklaruar, me klausën tani. Të deklaruar jo, të fshet. Po, kishte, a i mund të merte Sulmues, kishte. Pamërsi si u vrade Royce, etj. Edhe Gomesi, po kishte alternativa në qofë se dëshon dhe të luan dhe me Sulmues. Ka menduar se duke lozur në brojve, si pasoj dhe e klimës, e vërsisive, që si e lajëllë klime, e lagisht, etj. Ka menduar që loja do zhvillohet me Sulmues dhe ju, po të shikoni, të paktën mund t'jen një ose dy gola që kanë ardhë krosimet nga via fundore. Ke 16 që e këtej vinë krosimet kur vinë dhe për gol. Lojtarët janë shumë dhe ekipet janë shumë të kursyer në harxhimin e energjive. Po bëjnë logari matematikore në raport me shpenzimet e energjisë. Kështu që, t'jemi sinqert, akoma nuk më ka bindur Gjermania. Nuk e kam parë Gjermaninë. A do jeti Gjermaninë ndryshe? Murat, të bëj një koment me qënë se... Gjermaninë nuk kanë bërë logari me makinë elektronike. Masë mund të zjedhin, me këtë barazim që bënë, mund të zjedhin dhe dy rrugët. E di, që mos shkonin... Një janë kërkim të ati monopatit tarë. Në Hollandën ose me tjetërin ose tjetërin. Për pjesën e parë, më thënë, edhe unë jam kritizer për Gjermaninë, në lidhje me ndeshjen e parë, sepse u fol me shumë eloze pas Portugalisë, në fakt ishte çështje fati dhe çështjet e mënyrës së ardhjes lojës, çështjet e fatit të marrjes penaltisë minutën e 10 dhe më pas dalja e Pepes me karton të kuq, nuk i la hapësirë lojtarëve gjerman që të shpreheshin, shfaqeshin ose skuadrës në tërësi. Megjithatë, ajo që është vlerë tek Gjermani sepse është folur rreshtimi taktik i skuadrës, sidomos për pozicionet caktuara që kanë kaluar nga mbrojtës në mesfush, bëhet fjalë për Lam, dhe që playmakeri ndryshon si pas situatave, i është lënë Ozilit përtej gjysmës së fushës në Sulm dhe i lihet Lamit në pjesën tjetër duke avancuar, ndërsa për Sulmuesit vërtet është Müller, që konsiderohet si Sulmues i fshet, pasi në skem vendoset Ozili më i avancuar, po nuk është e vërtet sepse edhe Ozil mundohet të interpretoj lojë në rastin më decisiv të kalimit të topave vertikal. Nuk e përën do të ka i detaje, po Gjermania ka zbavit. Ka një detaj, po Gjermania është një skuadrë që zbavit në lojë, të zbavit si spektator, por zbavit e dhe vetë. Sepse... Kure merë topin të zbavit, ama kur merë ekipi kundështar topin, mbrojtja të defektorës dhe në presink. Po, edhe për mbrojtjen do flasë, ka diçka që... Gjermanët kanë lojtarë me shumë cilësi të ndryshme, edhe për Müllerin, sepse përmenda qëllimisht, nuk mund thua që është mesfushor klasik, Sulmues klasik, apo Sulmues krau klasik, i ka të gjitha të parët. Dhe në qofë se e shofin Gjermanin tërsi, ka disa lojtarë të tilë, dhe mundohen t'i luajnë këto role. Ndërsa për çështjen e mbrojtjes, gjithmonë një skuadër e madhe është ajo që ka një mbrojtje të madhe. Për Gjermanin u fol që ka mbrojtje shumë të madhe, madje rastet e daljes së Hummels, i cili edhe shënoi ndeshjen e parë, u quaj që një stoper i cili del dhe shënon është një gjë shumë e madhe për një mbrojtje që është shumë solide. Në fakt ajo që vura re unë dhe që do doja që kishin dalë që ndeshjen e parë, ishte mënyra e kombinimit të dy qendërmbrojtësve. Dalja e Mertesacker nuk është shumë e vlefshme për gjatë kthimit, sepse Mertesacker nuk ka shpejtësinë e duhur për t'u kthyer. Dhe madje në ndeshje me Ganën ai krijoi një situatë shumë të vështirë minutat e fundit, kur të dy stoperat dolën dhe në një kundërsulm të shpejt, Gana 4-2 lojtar, vetëm pozicioni jashtë lojë lojtarit i shpëtoj. Por nuk mund themi që Gjermanët janë skuadra që nuk e ka shfaqur vetëm. Jo, keni me sfusha më të mirë botërore. Plotësisht, vetëm është me sfusha më mirë. Por unë nuk nisëm tjep optimist për atë që duhet jetë me sfusha më mirë. Unë përseri mbroj atë tezën që duhet një mbrojtje shumë e madhe për të pas një skuadër shumë të madhe. Nuk është mbrojtja vetëm 5 mbrojtje në futbolin modern. Tani mbrojtja fillon që nga Sulmuesi. Sigurisht, sigurisht. Nuk është me mbrojtja që është më avash se unë vrapim. Nuk është një element veçuar. Kampanja liçeni nuk e dhe ajo avash. Tani po luajmë gati me gjithë Sulmuesi dhe vin mbrapa. Pra, duke markuar shumë me sfushorë dhe duke të rregjur, krijohet një blok. Sigurisht, në raport me skuadrat e tjera, në qofë se ne flasim për ato skuadrat e mdhaja, Gjermani është skuadra më kompakte edhe në harmonizimin e repartive. Nuk nisem thjesht nga rezultatet, ose nga jo mënyra racionale gjukuarit të ecurisë, rënjes së shortit, etj. Në fakt, ata kam pas një dëshirë shumë të madhe për ta fituar ndeshjen me Ganën, sa edhe rezikuan ta humbisin atë, nuk besoj se ishte brënda logarive tyre, qëtësis tyre. Ishte një ndeshje që Gana e luajti si finale,
Gana... Mos harojmë që Gana është ekipi më i bukur afrikan për shkak të talenteve që ka brenda. Gana desh fitoi. Dhe ishte ekipi që Megjithatë, për jeta vdekje, sepse kishte ndeshje shumë të rëndësishme. Juve zoti Boçi, zoti Boçi dje ju nderoi Kloze, se ai ka një veçanti. Sigurisht. Është i vetmi që nuk shkon te topi, po topi shkon tek ai. Është i Inzaghi pak a shumë. Ja, veçanti më të madhe ka zonë vendosur. Jo, ka Simin, a? Dhe luan në Itali Kloze, ëh, te një kampionat të dobët që është në çdo lloj pozicioni. Ka gjithë durën e durr dhe ka shefi i gditarëve të fundit ka shënuar gjithmonë. Absolutisht ka shtuar. Ndërsa tani ndjekim Belgjik-Rusi. Mbylli me Gjermanisë, do të kemi të ftuar kur të jetë Gjermania prapse. Ken duhet. Ndjekim tani ndeshjen e sotme të orës 18, Belgjik-Rusi, 1-0, Adnani, si gjithmonë, stol. Belgjika mbund Rusin 1-0 në takimin e orës 18 duke kaluar në këtë mënyrë në raundin tjetër. Në minutën e 12, rusët regjistrojnë rastin e parë të takimit, goditja e Fejzulin ndalet nga Kurtua. Kundër përgjigje e belgëve vjen me Mertens, lojtari i Napolit nuk gjen kuadratin. Në minutën e 30 është Kanunikov që tenton me një gjuetje nga jarë zone e cila ndalet nga gardiani 21-vjeçari i Belgjikës. Në minutën e 37, Mertens pasi merr një pasim nga De Bruyne, godet portën nga një pozicion diagonal, por Akinfev përgjigjet mjaft mirë. Një minutë para përfundimit të pjesës së parë, Rusia ka rastin e artë për të kaluar në avantazh. Glushakov jep një kros perfekt në zonë për Kokorin, por ky i fundit nga shumë pranë portës nuk shenjestron dot kuadratin. Me këtë rast mbyllet edhe fraksioni i parë, Belgjika 0, Rusia 0. Momenti i parë i vështirë në pjesën e dytë regjistrohet në minutën e 81 kur Eshenko godet me të djathën, por gjuajtja e tij përfundon jashtë. 3 minuta më pas, Hazard ekzekuton mjaft mirë një goditje dënimi, po për fatin e keq të belgëve, gjuajtja e tij ndalet nga shtylla e djathtë e Akinfev. Në minutën e 88, skuadra e Mark Wilmots gjen avantazhin. 19-vjeçari Origi, hedhur në fush në pjesën e dytë, dërgon në rrjet një pasim perfekt të lojtarit më të mirë të takimit Eden Hazard. Gjithçka përfundon me fitoren e Belgjikës 1-0. Tekniku Wilmots edhe në këtë takim nuk aktivizoi për asnjë minutë Adnan Januzajn, ndërkohë që belgët kalojnë në fazën tjetër. Që, Belgjika kalon më teja, ishte kjo që ka prisje nga kombëtarja belge apo mund të bëjnë akoma më shumë? Në fakt, prishmëri për Belgjikën kanë qenë të mëdha, në fillim të kampionatit, renditej ndër skuadrat që do të lundej një futbol të mirë, gjithë në diskutimet e tyre e pikas në Belgjikën. Kishte 16 vjet pa ardhur në Kupën e Botës, edhe Belgjika e fundit ishte Belgjika e Shifos e Kulemans, kur vinte me vendin e tretë në botë që Maristafa që Shqipëria fitonte 2-0, atëherë me golet Mingës dhe Josës. Megjithatë, që në atë... Po, 82. Ka qenë Shifo, Kulemans, emrat më të njohur, Paf, portieri belg. Frank Verkauter e mbrojtësi majt. Absolutisht, do të Kulemans, Kali që Belgjika atëre zinte vendin e tretë në botë. Atëre lunde me Rusinë dhe kishe fituar ndeshje 4 me 3. Ndaj Paf, apo jo? Absolutisht, me Gjujtje. Kishin dalë 4 në botë. Enzo Shifo. Enzo Shifo. Në gjysë finale, 4 në botë. Mbrojtës Enzo Shifo e markonte Adnan Ocelli. Jo, Adnan Junuze. Jo, jo, nuk e nga trojnë. Okej, dhe atëre, Belgjika vinde në basi fitore të famshme me Rusin 4-3, zinde vënd e 3 në botë, pak edhe histori është mirë të themi, por sot gjerat ka ndryshuar, 6 pik në 2 ndeshje, më mira e mundshme, një trajner Wilmot, i cili nuk ishte popularitetin e madhë në Belgjik, por e soli Belgjik në Kupën e Botës, dhe mbas 2 ndeshje, shquditërisht vënd e parë në 1-16 dhe historia vazhdonë. Përsa i përket njeriut më të lakuar kote fundit, atë natë një nuzat që ti e ke për zemër që ta them gjithmonë, Gjesi, ndjesit janë mikse, mirë bëjnë që se fusin, mirë bëjnë që... Mërti, sot atë natë një nuzat kështë ndruar petinaturën, kështë ndruar krejen e flokve. Do vi koa ati, unë besoj se... A i do luaj, ndeshën e tretë, unë kam përshtyme se a i do luaj. Po luajti ndeshën tjetër. Si 5 minutat e fundit sot, do jetë skuadra... Ska më interes për ndeshjen e tretë. Që mund... Ja, flasë
masit ka kaluar sepse ka kaluar grupin sot, ka shkuar 6 pikë. Pra do të jetë një kundërshtar. Do luajnë lojtarë cilët nuk kanë luajtur, zakonisht ndeshjet e tretë bën. Do të jetë një kundërshtar shumë i frikshëm për cilën do skuadër. Ky është grupi më i mirë dhe Adnan Dionuzaj zgjodhi kohën e gabuar për qendër Belgjikë. Pash dhe ndrimin e Lullakut sot në moment, në momentet e fundit e shikoja që bëhet luftë madhe për formacionin e Belgjikës, sepse janë shumë hyje. Mërmend Fellaini, personazhi i shumë përfolur në Ora de Box, besoj që është studia personazhi më hot, më hot le të themi, është personazhi që është lakuar studia jon, besoj është në vend parë botë. E ka këtë personazh. Ndeshjen e parë ishte rezerv, lunte Man United dhe ai ishte rezerv. Mërmend sa hyje ka Belgjika, sa potencial ka, sa talente ka. Fellaini. Hazardi për shkakun sot ishte njëri. Është Hazardi lideri i skuadrës? Patysh. Hazardi është Messi i Belgjikës. Është vërtet. Është lojtar i shkëlqyer. Ka pasur episode bardh për Goli pikërisht erdhi nga ai në mënyrën se si funksionoi Shërbeu, ishte bëri kamarieri, Niku mori godat, pjatat, pirujt, ja dha. Zotit Pashaj, si u duk ndeshja sot Belgjikë? Në fakt, nëse do të flisim për arbitrat, sot janë bërë dhe appointmentet e tjera, pra caktimet e arbitrave për ndeshjet e mbetura në grupe, dhe bie në sy mungesa e dy arbitrave në thonjza problematik të ndeshjeve të para, Luigi Nishimura, të ndeshja e Brazilit, dhe Nikola Ricoli, të cilët normalisht të gjithë arbitrat janë plotësuar me nga dy ndeshje, këto dy arbitra kanë ngelur në kuadër me një ndeshje. Ka kapitena të bërdi. Me karton Nishimura, kapiteni i skuadrës më të keq të botrorit. Po Ricoli me karton të verdhë. Të dy këto arbitra ndoshta mund të arbitrojnë në ndeshjet e ardhshme, por arbitrat tjerë kanë marrë nga dy ndeshje. Ndërsa në këtë ndeshje është ky rast për penalti që pretendon Rusia. Është apo s'është? Kjo është një veprim i shkujdesur i mbrojtësit, por që faktikisht dhe fatkeqësisht i ka gjetur këmën e sulmuesit. Nuk është se është një veprim i qëllimshëm. Ai u rrezua se shkeli topin apo u rrezua se e pengon? Në fakt kjo në shumë është dhënë disa herë dhe lojtari ka shkelur topin dhe veprimi i mbrojtësit është në një çrregullsi me sipër. Unë mendoj që nuk është 11 metër. Nuk është, jo, ka shkel topin. Sepse në shkeljen e topit, pastaj mbas shkeljes së topit, edhe mbrojtësi ka dashur me rënë topin. Ai nuk e kishte më topin kontroll, kështu që s'kishte. Nuk është 11 metër. Është një veprim i çrregullt që nuk ka asnjë qëllim, asnjë. Po mirë, po ta shkelësh topin dhe të bëj ti njërin me shjel. Rënja, nuk është penalti, ç'është dhënë. Unë mund ta shkel topin kështu dhe të bëj një finte ti ke mbrapsh. Jo, rënja e lojtarit sulmues është për shkak të shkeljes së topit, jo për shkak të goditjes së mbrojtësit. Kjo e ndan situatën për 11 metër. Shkëputemi sërish, shkojmë publicitet. Në gjysë zëri, po na ikën shumë shpejt koha. Tani janë shërbime që duhet i bëjmë. Si fillim, do të lidhemi me kolegen ton, Stella Kotri, për në treguar që ndodh me temën sot në Facebook për Adnanin ton. Është më se aktive se çdo ditë tjetër. A këto nuk e vinim dyshim? Nuk ishte diskutime dhe unë dua natyrisht të falenderoj gjithë ata cilët ende vazhdojnë dhe komentojnë, japin përshtypje dhe mendimet e tyre. Unë falenderoj të gjithë atyre që po janë duke shar Adnanin, e kuptova. Jo vetëm, ka edhe nga ata cilët vlerësojnë zgjedhjen e tij, në të njëjtën kohë. Sigurisht nuk mund të pretendojmë se ka vetëm përshtypje negative shqiptarësh. Megjithatë, shoh që ai pas ka kryer role të ndryshme, edhe nga diskutimi që u zhvillua në studio, ato të kamarierit, bisedime të stolit. Ka edhe nga ata miq të cilët thonë se Adnan Januzaj ka zhvilluar një lojë fantastike. Gjatë gjithë ndeshjes ka luajtur Mulan me portierin e tretë belg. E ka bërë vërtet këtë? Kështu që nuk është se paska qenë edhe shumë jo aktiv, ëh? Paska gjetur dhe formën për të qenë i aktivizuar dhe është monitoruar në të njëjtën kohë. Sigurisht edhe ato akuzat që unë përmenda pak më parë, brenda formalitetit natyrisht, të tipit që turp Adnan Januzaj mirë bën që rrinë në stol tani leta shtrëngoj fort stolin, apo të tipit që ai nuk ka gjak shqiptari, sepse ne e dimë që jemi të egër, ëh, kur parajgjikojmë edhe japim. Jo, më gjak shqiptari ka dhe ai dhe Vasil Bollano, po. Natyrisht, por ka dhe nga ata, pra që japin të tilla argumente, Keli, sigurisht se ti, që është një zgjedhje
zgjedhje e cila duhet përqafuar edhe duhet marrë në konsiderat madje edhe kolektanët, cilët merren me sportin, le të themi dhe komentojnë. Për shembull, Ervin Baku komenton: "Zgjedhje naturale, shumë e mirë, zgjodhi vendin ku u lind, vendin që rriti dhe e formoi. Suksese i uroj me shpirt." Pra dhe nga ata cilët duke bërë një analist të karrierës së tij në një farë mënyrë, dalin të tilla argumente. "U mendua shumë", thot një tjetër shkrues, "për një gabim të madh." Kështu e ka përkufizuar. Kjo që ka filozofike, kjo gabim ndoshta. Në një farë mënyrë, me sa duket, po. Ka edhe nga ato komente të keli që të të pëlqejnë që janë kështu jo të artikuluar a bukur, por që ka një domethënie të madhe brenda. Jepi. Jepi, siç e. "Më mirë mbret në vendin tanë se rezervist në vend huaj." Është komenti. Është lashkë, gujron dhe në vetë. Po, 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 sigurisht, apo i pari fshatit dhe jo i fundit i qytetit në këtë rast. Pra, duket se ka për krahas të zgjedhjes së tij, duke e parë të arsyeshme, ka dhe nga ata cilët kurse si duan të mohojnë zgjedhjen që Januza i ka bërë. Megjithatë, kjo është një çështje si e Felainis, do diskutohet gjatë në transmetimet tona deri në fund botërore, kështu që deri në ditën e fundit. Kanë ndonjë koment për Januzën? Po. Ndoshta Nertiti nuk e shprehur shumë sot, kam parë kështu të heshtur. Po respektoj hierarkinë. Kanë qenë orën 8 punë. Respektoj. Unë mendoj që ndoshta Januza botrori i tij do të jetë botrori i Rusisë, pra në 2018. Do na duhet presim domethënë. Ka gjetur siç është Belgjika, këtë zvendçoi, më thuaj këtë zvendçoi. Hazardin as nuk mund ta mendosh. Shkoi i fundit, nuk ka luajtur as një ndeshje eliminatore. Po Lufe Llainin çdo ndeshje. Kjo që botrori 2018-s ndoshta do të jetë i Januzaj. Jo, meqense Belgjika ka fituar dy ndeshje, ndeshjen e tretë mund të aktivizohet. Okej, mund të bëhet, por nuk do jetë protagonist. Lida, e ke dëgjuar këtë punë Januzaj që është dekoprac me gratë? Jo. Dashurat. Nuk harxhon asnjë lek, domethënë dhe shkon del me të e zën për picë, ai paguan picën vet dhe ti paguan picën. Unë nuk e njoh fare Januzaj, në fakt hera parë që po dëgjoj. Se njeh kshu as i kallup, domun. Nuk e humbur ndonjë gjë të madhe mos. Ishte një reportazh i gjatë i San. Po, që vaj takimi i parë me dashur në Januzaj. Se shkuar me makinën e saj. Mi që kishe vajtë kështu, nuk kishe vajtë me dolce si italianët, për kishe vajtë sport style me tuta kështu. Më thëmë që shkuar në shtypi britanik. Po, se më intereson kjo shtypi britanik. Edhe, pas i vajtë atje, kishe paguar një shumë qesharake, kishe shkuar në një si shtonin anglezët në një lokal shumë qip. Dhe më thënë nuk ishte standart i lojtarit Man United. Kështë arëgjuar diku tek 7-8 pound. Sa are? 7-8 pound. 7-8 pound dhe erë 2, sa i bje, 15.000. E pas ka quar të taka-taka. Jo, nuk e di unë atje, kështë bajtë chips and chicken, e kanë tradit ata. Aha, kupto. Po më e keqe, e di kush ishte? Nga, shku që është ka që ko prapë. I kështë pagu leket në gjys, dhe taksin kështë vajtur vetë gotë në shpi. Me leket e saj. Mos. Oke, këto janë dhe shkësit, medjet bërë një mërë shumë faktë. Masën dhe nuk është, po të pak në shumë ishte sani. Jo, ka qenë lajmi tjilë, para ca ko është. Me gjithë më duhet një opinion i Muratit, pa tjetë. Pra Dinanin, për zgjedhjen e ti të shumë përfolur. Po tisha unë, dhe kësha zgjedhë Shqipërinë, s'ka ne diskutim. Por edhe këtë Shqipëri tani me absolutisht me Ramën kryeministër. Po që kita heqim sa më shpejt. Po problemi është që sot jetojmë në botë lirë. Ne po pranojmë lloj-lloj perversësh këtu që po bëjnë shoqata, po na bëjnë manifestime, po dalin për drejta. Tash jo më mos me pranun dikujt i bën një zgjedhje tjetër për të jetuar. Pse i ke pranuar ti këta? Unë jo, po i keni pranuar ju. Po djali juaj, të bëjmë pyetje zoti Murat, që është vërtet i talentuar, unë e kam ndjekur. Në karate. Do e privoni ju të zgjedhit, do shkoj ai në këtë moshë që është, do 10 vjet në Francë. Ju do e privoni mos zgjedhit Shqipërinë. Të zgjedhit Shqipërinë dhe jo Francë. Unë do t'i kërkoj të zgjedhit Shqipërinë. Të paktën ta ngrejë herë flamurin shqiptar, ta bëj herë të ndodhet hymnin shqiptar. Po zgjodhi Francë dëshirë. Qofse për fatin e keq do të jetë kjo qeveri prap, edhe do ta luftoj siç ka luftuar Tjatin, atëherë bën një zgjedhje tjetër, shkoj të luaj ndesh veç i panelën një ekipi tjetër dhe të konkuroj për ekip tjetër. Nëse ne thamë që nacionaliteti ka rënë pak ke skuadrat, kjo reflektohet dhe... Sot jemi në një botë hapur, botë globalistë. Tek lojtarët që të zgjedhin karrierën. Për shembull rasti... Në falë, në të dhe një është një fjalë, është një fjalë shumë e bukur latine. Ubi bene, ubi patria, është fund fare. Ati ku je mirë është atë dheu. Nëse Adnan Januzaj ndjehet mirë në Belgjikë, okay. Është zgjedhja e tij.
Mua s'më pëlqen. Mua s'më pëlqen. Mos zgjedhja e tij, unë do respektoj zgjedhjen e tij. Rasti, më domethënës, themi që e tregon këtë ndryshimin e nacionalitetit, është rasti i ndeshjes prapë ke Gjermanie, Gjermani-Gan, vlezrit Boateng. Ku njëri luante, kjo është rast akoma që dalin në fazë kundër. Ata babën e kanë Gjermanin. Dhe është rasti i dytë që ato ndeshen bashkë me njëri tjetrin. Madje ndeshjen e parë ka pas goxha reagime edhe nga tifozeria e Ganës. Kësa radhe nuk pa shumë reagime, në fakt, ndoshta edhe ajo që thatë ju pak më përpare në pushim, çështja e regjisë shumë interesante në këto ndjekjet e kampionateve. Ose çështja e Xhakës. Por rasti, më thënë që tregon që ka lojtarë që për shkak të shumë rrethanave caktuara, anashkalojnë nacionalitetin, pavarësisht se mund të jenë shumë nacional, dhe unë them që duhen mirë kuptuar në zgjedhjen e tyre, nuk ka pse pak në komentet që bën të ketë edhe thirrje anti ose sharje, ofendime. Sigurisht dëshira e gjithëve është që të ngrihet lart flamuri shqiptar. Po në qoftë kontarja e vetë po në qoftë dhe mundësia e ardhjes në botror, në qoftë Shqipëria do e kishte dhe ai do përllogariste ardhjen e Shqipërisë në botror, unë besoj se ai do zgjidhë Shqipërinë. Jo, ka dhe por, një gjë para joshjes për të ardhur në një botror siç ishte botrori i Brazilit. Ndoshta e ka shtyrë që të zgjedhë Belgjikën. Jo, për mendimin tim ka dhe një gjë tjetër. Zgjedhje që mund të ndryshojnë gjatë rrugës, se shtetësinë ka edhe Belgjia dhe Shqipëria. Sport. Paktën un kam qenë dikur pjesë e sportit dhe vazhdoj të jem pjesë e tij nga jashtë. Jeta e njeriu është e gjatë, jeta sportive shumë e shkurtër. 10 ndonjëherë 15 vjet. Dhe brenda kësaj kohe lojtari mundohet që ti siguroj vetes të mira materiale sa më shumë. Dhe ana financiare është e para. Kjo s'ka lidhje me komparën. Me le, përderisa kemi thënë që sporti sot nuk është më vetëm thjesht pasion, krenari kombëtare, mënyrë jetese, ka hyrë shumë gjëra. Atëherë, përderisa sporti sot, futbolli konkretisht, paguan shumë, nuk mund vish ke Shqipëria që thot po fitut një ndeshje, po themi kundër Greqisë. Do të jap kryeministri i premtë. Para dy janë perlat, rrafin që kemi Borusisë dhe Greqisë këtu, janë perlat e kombëtarëve shqiptare. Dhe do i jap thot 100.000 euro për gjithë ekipin premio, sepse aq është dhe buxheti, s'kan faj. Kurse ai kur fitojnë ndeshje të tilla, ai 100.000 euro i merr vetëm një lojtar. Megjithëse kështu që edhe këto arsye janë. Vjet Murat, më fal lojtarët si Suldemollari, Altin Lala, këtu kanë ardhur me lekët me lekët e veta. Ne ishim brez për ekipin kombëtar. Ne ishim brez që kemi luftë për fanellën. Rastet e George Weah në Afrikë, gjitha me raste si ka luftë për ekipin kombëtar. Unë kam bërë sport për fanellën. Nuk kam bërë sport për asgjë tjetër. Dakor, marrin miliona lekë te klubet, edhe te kombëtarja duan të marrin akoma më për. Absolutisht, nuk kanë çik, nuk luan me Wales, kanë luan me Wales, për vendin tënd. Megjithatë, po të nisim nga thashta unë do bënja, unë për vendin tim do lëz, unë. Po tash ka zgjedhje aty. Famshëm që kanë bërë diçka për vendin. Unë do të respektoj zgjedhjen aty. Ata të tjerë thonë duhet të respektoni orientimin se kanë humbur rrugën ke Via de Barda. Se janë orientuar mirë, jo zgjedhjen. Ka dhe çështje, do ta respektojmë zgjedhjen. Nëse ne do niseshim nga ky parim, Shqipëria do ishte në kampionat botror aktualisht, nëse merrje edhe Shaqirin, edhe Beramin, nëse merrje Januzajin, nëse merrje lojtarin që luan ke Greqia që ka Panajotis, që kanë ndruar nëse merrje në total të gjithë këta lojtar, atëherë sigurisht do bësh një ekip shumë i mirë. Por dhe ana financiare ndikon, por unë do thoja që edhe trysnia e klubeve ku nënshkruan kontratat duhet të ketë një kanal komunikues detyrues në këtë rast. Unë do të thoja diçka rreth kësaj teme, për gati një vit ose ndoshta edhe më tepër, një vit e gjysmë, këti personi janë bërë eloze nga më të ndryshmet vetëm për ta thithur në ekipin kombëtar. Nga e gjithë media, sportdashit, nga rrjetet sociale, nga të gjitha anët. Kam përshtypjen se këto eloze do t'i bjen në bumerang, pra do t'i kthehet nga e mirë në një e keqe. Të gjithë njerëzit tani do fillojnë, siç po e shohim, do ta shajnë, domethënë shqiptar në një mënyrë apo në një mënyrë tjetër dhe kam përshtypjen do bëhet një fenomen nga një pozitiv, do bëhet një fenomen shumë negativ. Beçeni Pacolli tha të japim tokën e shqiptarëve në Bregdet. Do kthehet një fenomen negativ. Un mbaj mend, po ta krahasojmë tani u bë Januzaj sikur në atë kohë kur na sulmonte turku dhe të rritëm Skënderbeu nga Turqia. Me dhe Erdogan e donë, në kipë. E njëra situatë. Ka dhe një gjë tjetër të janë nëzaj, ndonë se ka shumë pak gjasa, këshin shkruar mediat kosovare, se dhe ata janë të mërzitur si puna jonë. Në rast se
ai ka luetur vetëm 2 ndeshje, por miqësore me Belgjikën. Në rast se refuzon, edhe në qovë se do i ofrohet nga trajnerit, të mos luaj ndeshjen e tretë, atëherë pavarësisht se është grumulluar, në rast se nuk do të luajë asnjë ndeshje, ai ka të drejtë të ikë nga kombëtarja e Belgjikës. Po keq është ata që do të zyrtar. Mund të shtoj diçka me ekipin e Kosovës, me kombëtarën e Kosovës, mund të shkoj të luajë edhe nëse luan. Jo, flasim për Shqipërinë. Ah, me Shqipërinë. Me Shqipërinë, se Kosova diet është rast. E ku duhet marr pasaportën, ne ka histori. Jo, me Kosovën është rast tjetër. Po të shikosh domosdoshmë. Pasaportën ja rrugulloi unë te rruga Kavajës për 24 orë. Nuk ka problem. Ekel, po të shikosh domethënë gjithë historinë e këtyre lojtarëve të kombëtarëve, nuk gjen raste që këta të shkëlqejnë për vende të tjera. Si do të thjetë këta të mishi huaj do jenë. Më mirë se të Shqipëria nuk do kenë vend që të luajnë. Po të shikosh dhe Nini, një super talent, nuk ka pasur hapësirën e duhur që të luajë ekipi grek. Edhe Gjergj Ikone kur e gjun topin e gjun me mendimin se do mshajnë këta çuni 21-shit. Aty është 21-shi. Gjergj Ikone e kanë bërë panë atë. Dy lojtarë ka pasur 21-shi, Nun Kove dhe Gjergj Ikone. Absolutisht. Dhe do them në një bisedë konfidenciale që kanë pas me Fodi Strakoshën, edhe djali i tij vazhdon, pavarësisht se do vazhdoj të jetë për portën ku jezi, ka thënë, asnjëherë nuk do gjejnë rehat në ekipet tuaja si të Shqipëria. Një portier i madh që ka pas një barë psikologjike të jashtëzakonshme duke luajtur me ato kalin e Trojës në ato ndeshjet e famshme. Dhe për ta përkrahur këtë ide, rasti i Diego Costas ishte rasti. Nuk e gjeti. Nuk e gjeti kurrë vendin. Kurrë nuk e gjeti vendin. Kishte trystinë e stadiumit, skuadrës vetë edhe vetvetes. Kishte një autocensur të latarshme. Edhe Shaqiri në kampionatin më dobët Shaqiri. Shaqiri ka qenë lojtari më i dobët. Tani Shaqiri s'ka lidhje fare, është filluan zvicarianët prap. Apo edhe këta shqiptarët e Greqisë, është ajo shpreha. Kishte filluar pra ironit edhe Murati tani. Sot kishte filluar shtypi zvicarian ironit shqiptarët po flinin gjumë. Po kush i bën golat i bën shqiptar. Zoti Pashaj më that pak më parë se kishim një rast të Bosnjë-Hercegovinës për të komentuar. Regjia do të na ndihmojë edhe me pamjet. Po Bosnjës djemër. Bo. Ajo i Bosnjës. Kemë edhe një rast te Korea, Korea e Jugut. Luft. Ma ishte një skandal, domethënë ishte një skandal. Këto Bosnjë, këto janë dalin mes natës dhe në orën 1 natës e marrësh telefonin. Në ndeshjen Nigeri-Bosnjë arbitronte arbitri nga Zelanda e Re, Peter Olirey. Është një mësues biologjie. Çfarë është? Mësues biologjie. Normal Zelanda e Re. Për atë ishte ora e fundit e mësimit, ë, nuk kam më ndeshje ai, nuk arbitro më. Si mund ta japësh jashtë loje këtë domun? Shiko, kjo edhe Darvini di të arbitrojë. Ka një interpretim. Nëse ndalojmë në blok, pra është një moment që ndalon kamera dhe jep që ai është pozicion jashtë loje. Arbitri ka dy figura, pra asistenti. Ja, ky është momenti. Ky është momenti. Duat që se ndalon në këtë moment. Ja, ndalon tani këtu. Këtu. Arbitri shikon dy figura. Është lojtari me numër pra Xheko, po, që është pozicion të rregullt, po, dhe lojtari në krahun e djathtë, lojtari tjetër. Shikoj ku është ansori, e ka jo, vi drejt. Më lër që ta bëj një interpretim. Të dy këta lojtarë janë në fokusin e asistentit. Kur bëhet pasimi i lojtarit që ka topin tani në këmbë, lojtari asistenti shikon të dy figurat. Nëse topin do ta sulmoj lojtari i krahut djathtë apo Xheko. Dhe çfarë ndodh? Në këtë moment lojtari asistenti bën veprimin, është një fjalë, një shprehje që përdoret në asistentët ndërkombëtar po edhe në arbitrat, wait and see, pra prit dhe shiko. Dhe ai në atë moment ka pritur se cili nga këta do ta sulmonte topin. Dhe duke qenë se ka luajtur me këtë pjesë, pra duke parë dy figurat, ka harruar dhe nuk i ka shkuar, nuk është përqendruar tek Xheko. Po ç'i duhet Xheko s'ka punë. Nuk është përqendruar tek Xheko. Everybody side. Më fal. Dhe në këtë moment ka humbur Xheko, duke përqendruar më shumë tek lojtari tjetër. Po rastin e golit Nigerisë, ai. Kështu që në këtë rast ka bërë gabim. Xheko është më në lojë për të pritur topin, është më aktiv në mënyrë që ta prit. Ai tjetri është nëse luan me dy figura, nëse luan me dy figura, atëherë e humb figurën e parë, që është më kryesori, ë, që ai Xheko është që kisha probabilitet për shënuar. Prandaj është ndërkombëtar. Kështu që me golit Nigerisë. Megjithatë në televizionet italiane sot gjithë specialistët kanë folur gjatë, fort dhe qartë për hije skandali dhe trukime ndeshjesh në botror. Kjo është hije duke shënuar Macola, Boniek e gjithë tjerët flasin haptas dhe fort për hije skandali trukime ndeshjesh
Ndoshta edhe përdorim dopingu në në kampionat botror. Tani kështu do flasin gjithë, se edhe Italia desa unë me Costa Rica atë e ka trokuar. Specialistët jo unë. Jo, jo, dakord, dakord. Ndërsa në këtë rastin e golit Costa Ricas nuk është shumë popullor në median italiane, sepse ata e dinë shumë mirë kanë humbur një ndeshje. Vetë Italia 82-shit është akuzuar për këtë, prandaj nuk është se varin shpresat e kjo punë. Po s'ka ndonjë për trokimet ata vetëm burg italianë shjuën për ato punë. S'ka ndonjë. Ky ato në gjë të gjermanët për para ty. Ky është rasti i Nigerisë. Rasti i golit Nigerisë ka dy pamje. Në pamjen e parë duket që sepse në pamjen e fundit duket sikur ky është pamja e parë. Mbrojtësi tenton për ta goditur me krah. Jo, më do të hapi zonën. Jo, shiko, shiko. Godet dhe pengon me krah dhe Sun Muesi merr krahun tjetër për të shmangur dorën e tij. E ka të rregjur me dorë. Po e prek në fakt, ë? Fillimisht mundohet që të bëj faull mbrojtësi. Po bukur me krah. Pastaj për të shmangur pikërisht, këtë desha thosha. Arbitri po të ishte treguar pak më vigjilent, duhet ta ndërpriste lojën në atë moment. Ose finon momentin e parë. Po. Të jepte faull për Sun Muesin. Më Stella, pas, Stella Sun Muesi ka bërë faull tek mbrojtësi. Stella shpejt. Ai ka menduar të lozi avantazhin, aty po avantazhi. Kemi dy faulla në të njëjtën kohë. Duke qenë se për pak fillon edhe ndeshja tjetër, SBA Portugali. Do ta shohim, po vetëm Stella do të na tregojë edhe formacionet. Është një formacion që pretendoj ta them mirë, kështu që dua edhe kuotën e lartë dhe me monedë të vlefshme Keli sot. Vazhdo Keli. Po padyshim, padyshim. Po kërkoj vetë sot sepse kam bindjen që do të jemi sa. Sot do të paguhesh me 116 yen japonez. 116. Mjaftuash, deri në fund kam thënë do të jetë një kuotë konsiderueshme. Ndalim tek formacioni i Shteteve të Bashkuara, Howard Johnson, Bessler, Kamerun, Beasley, Bedoya, Bradley, Beckerman, Jones, Zusi dhe Dempsey. Do të jetë është në stol. Do të jetë duke luajtur me siguri ndonjë lojë, ndonjë 5-4, shpesh këto lojrash. Me siguri. Ndërsa referuar Portugalis do të jetë Beto, Pereira, Bruno Alves, Costa, André Almeida, Veloso, Raul Meireles, Moutinho. Ja. Ne gatisë reagimin edhe pse u përmbajt. Ai ishte mundë me si mos. Në meset e formacioneve ka gjithmonë diçka pikante. Po, pra, po, nuk e di pse. Aty e ke gjithë lezetin Stella vazhdo. Jo, jo, Stella, nëse ti. Nëse Arjon gjithë ditën duke parë Fellaini, ai do përfundoj nga Merejesh, do përfundoj me Relesh, domun dihet. Me bindje të plot, këto konstatova që në momentin e parë kur ja lexova emri. Moutinho, Nani, Postiga dhe Cristiano Ronaldo. Sot më ka pëlqyer. Bravo. I fitova bukur sot. E fitova të gjithë këto kuotë maj me 116 dollarë. 2 dollarë. Si e bën si change e bën. Patjetër, patjetër. Jemi gati për të vendosur skedinat. Atëherë, USA 5.4 e ka koeficientin, Portugalia 1.9, 4.2 është barazimi këtyre dy skuadrave. Tani vetëm shënoni. Tani kemi një rast të Koreas. Kemi një rast Koreas shumë shpejt na e duam po jo. Edhe pse jemi në minutat e fundit. Ndeshja Kore Republika Kore Algjeri, arbitronte Vilmar Roland, Roldan, një arbitër kolumbian, i cili kishte humbur asistentin sot sepse isha asistenti që gaboi me Meksikën. Iguaj. Iku. A i ku, dhe është në atë pjesën që thoni ju, Zoti Murat, që dyshohet në atë asistencë. Ky është moment. Ky është një pengim dhe mendoj që duhet ndëshkuar me një mendim. Rezultati ishte 2-4. Se po ta shikojmë, mbrojtësi nuk ka kontakton fare me topin, por kontakton këmbën e mbrojtësit duke humbur ekuilibër, e sulmuesit. Dhe duke humbur ekuilibër. Mendoj që duhet të dhënë 1 metër. Në fund të programit duam të themi diçka të rëndësishme, se flasim për kampionatin. Do të çojmë Bart Pashajin atje të arbitrojë, se do arbitrojë më mirë se këtë që ka një gjë skandal fare. Nuk ka mundësi, skuadra më e keqe se është një skuadër vetë. Arbitra. Nëse gjithmonë kështu këtë vit nuk ka ndodhur ndonjëherë. Atëherë në fund të programit flasim për kampionat botror, flasim për skuadrat më dha, gola, gabime etj etj. Por le të flasim pak edhe për një shqiptare, e cila ka qenë gjatë gjithë kohës sot e pranishme në Ora News nëpërmjet lajmeve, kuptohet, ajo quhet Luiza Gega dhe në një miting ka dalë kampion Europës në 800 dhe 1500 metër. Shapo, thot Murat Basha dhe shapo do t'i heqim kapelen apo jo? Kemi folur 20 minuta për Januzën që s'na duhet fare. Do të folim më shumë për këtë zonjushën. Ne kushtojmë nesër pak rëndësi. Ka qenë Sport VIP Bardhi, ka qenë një emision të diskutohet. Atëherë Luiza, faleminderit për këtë figurë që ke bërë dhe uroj ta kemi edhe në studio kur të kthehet nga Gjorgjia. Faleminderit edhe juve që ishit mysafir në studio. Faleminderit që na ftuat. Faleminderit. Dhe shihemi nesër mos harroni në 20:30. Në 20:30, ë? Ka ndeshje 2 super nesër.
Natën e mirë. Program mundësohet nga Vodafone.